Sigurisht që kryesisht amnistitë hartohen në bazë të parimeve të humanizmit, arritjes së qëllimit të rehabilitimit të personave që dënohen, mbrojtja së interesit publik, me fokus veçantë këtë rast, duket paktën nga drafti hartuar nga ekspertët që janë kategoritë e grave të dënuara, pra, por edhe të miturve. Megjithatë, duhet kemi parasysh që amnistia ka dhe disa kritere ndaluese, të cilat për shembull ndalojnë që për vepra të rënda penale, nga vrasja, krimet kundër njerëzimit, apo siç mund të jenë edhe krimet zgjedhore, lojrat e fatit, të mos përfitojnë pra nga kjo amnistin, donë se këtyre personave mund të këtë mbetur edhe pak muaj burg, ata nuk përfitojnë sepse cilësojnë krimet të rënda, ose krimet që nga ekspertët është pare udhës që të mos përfitojnë nga amnistia. Dhe për herë parë, në mos gaboj, duket që nga ky draft nuk përfitojnë edhe personat të cilët janë fshehur drejtësisë, pra edhe pse mund të jenë të akuzuar, të kërkuar. Në dijenin time ka patur dhe raste, sepse amnisti kemi patur shpesh, sa do poja një herë në 2 apo 3 vite ka patur amnisti, nisur apo e diktuar edhe nga gjendja e sistemit penitenciar, ku herë pas here kemi patur popullim, po themi, të sistemit të burgjeve, është pare udhës që të ndërmeret amnisti. Nga ana tjetër, në draft parashikohet që lirin do ta përfitojnë edhe burrat në moshën 50 vjeç, apo dhe gratë, gratë në moshën 50 vjeç, dhe gratë në moshën 65 vjeç, të cilët sigurisht parashikohen që janë brenda këtyre kriterëve që i hapet rrugë për dalë nga burgu në bazë të kësaj amnistie. Duhet kemi parasysh Eksola që jemi vetëm fazën e diskutimit, tashmë me grupet e interesit, do të kemi një draft. Mund të kemi ndryshime gjatë konsultimeve. Mund të kemi pretendime qoftë nga prokuroria apo nga institucionet e tjera lizbatuese dhe mund të ketë ndryshime të vogla për fryma e kësaj amnistie, e cila fakt pritet që të zhvillojë edhe më herët, për shkak se nuk u pa e udhës, po themi, apo ka padur dhe akuza për qëllime politike që ndoshta mund të ndërmere i kjo amnisti, është pare udhës që të zhvillohet. Zakonisht kur afrojnë zgjedhje. Pikërisht, por ka qenë një premtim i hershëm, do të thoja, i ministrit aktual të drejtësisë. Në mos gaboj, është zhvilluar 3 vite më parë, 2 vite më parë. 2020-ën, ndoshta. 2020-ën, kur edhe në atë kohë, relativisht ka qenë ky numër të dënuar që kanë përfituar. Krahasuar me amnistitë e tjera, është numri ulët, i lartë, apo thuajse në të njëjtat nivele? Në pamjet parë, unë besoj që do të japim frymëmarrje asaj që cilësohet popullimi i tepërt apo mbi popullimi i sistemit të burgjeve, sepse rreth 600 persona nuk është një numër i pakët, pra në çdo sistem penitenciar ka persona, në çdo burg të vendit të ndryshë ka persona të cilët do të përfitojnë nga kjo amnisti, edhe pushimi i gjykimit apo i hetimit për personat të cilët akuzohen për krime deri në 2 vite, do t'ul, po themi, edhe numrin e dosjeve në prokurori, ku mund të ketë shumë persona apo mund të ketë dosjet me numër të lartë të personave që akuzohen për këto vepra penale. Megjithatë, kriteret ndaluese e përcaktojnë qartë që kush nuk do të përfitojë, ashtu siç nga ana tjetër duhen 84 vota.